Shikues në ndërruare për shëndetje, në fokus të debatit të sontëm kemi komunën e Qairit, komun kjo që është pjesë e Shkupit si njësi e veçante vetë administrimit lokal. Në komunën e Qairit kemi 65.000 banor të cilët janë të vendosur në njësi përfaqe vetëm për në 3.5 km katror. Kjo e bën komunën më të veçantë jo vetëm në Macedoni, por në tërë Evropën. Në studio për të pasur një pasqyrë sa më të qartë se kuj duhet besuar qytetarët e Qairit votën, kemi të ftuar kandidatët që garojnë për të fituar besimin në këto zgjedhje vendore të cilat duhet të mbahen vetëm disa ditë më vonë. Fillimisht fillojmë me prezantimin nga ana ime e djathtë, është kandidati nga Lëvizja Besa, zoti Zeqiria Ibrahimi. Të ftuar në këtë debat e kemi dhe kandidatin që garon nga Bashkimi Demokratik për Integrim, zotin Visar Ganiu. Në studio i ftuar është dhe kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare, zoti Idris Orana. Dhe gjithsesi, në këtë debat ishte i ftuar dhe zoti Faruk Avdiu nga Alianca për Shqiptarët, por ai në moment të fundit në tha se për disa shkaqe objektive nuk do të mund të jetë pjesë e këtij debati, duke kërkuar falje se nuk mund të përballet me kundër kandidatet e tij. Zotrinë të dëruar, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët në studio. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjet. Ju faleminderit për ftesë. E filloj me atë pyetjen kolosale. Pse vendosët që të garoni për të fituar besimin e elektoratit për komunën e Qairit. E fillojmë me ju, zoti Zeqiria. Ju faleminderit. Kjo është një pyetje e cila tashmë është bërë standarde në gjitha debatet që ne kemi qenë dhe edhe përgjigja është po është kolosale sa që është edhe pyetja. Ndoshta ju ka ndryshuar mendimin ndërkohë se keni fituar më shumë ide. Ne gjithë jetojmë në komunën e Qairit dhe duke u përballur çdo ditë me gjendjen e organizimit jetës në komunën e Qairit, na pat mbetur dilema e njohur tambletiane të rrojmë në Qair ose të shpëngulemi nga Qairi, shkaku se aq shumë janë të degraduara kushtet e një jete optimale dhe minimale në Qair, thjesht është bë gati pa mundur që të mund të bëhet një jetë funksionale në komunën e Qairit. Dhe ne jemi aty me shpresë dhe me ide që të mund të bëjmë ndryshime dhe të ofrojmë më shumë mirëqenie edhe për komunën e Qairit. Fjala për ju, zoti Ganiu, duke u pasur, do më thënë, një përbalje direkte me qytetarët e Qairit dhe duke prezentuar kontratën, është svërcuar besimi për atës sepse duhet garuar, apo? Po kuptohet që unë nuk jam ndo një politikan profesionist, jam mësim dhënës dhe ideja ishte që edhe unë t'jem në garën e atyre cilët kuptohet partia jonë hulumtoj. Bashkëqytetarët tanë, cili prej kandidatëve që ishim në konkurencë 5 do të ketë rating më të madh, dhe nga ajo dolin, nga ajo analizë që unë, do thotë, qytetarët kanë besueshmëri më të madhe tek unë, dhe unë prej momentit kur e fitova besimin edhe nga organet dhe strukturat e partisë, kuptohet që vazhdimisht jam në teren, jam në takime. Qëllimi është, do thotë, që ata t'i ndëgjoj dhe përsa afërmi të gjitha sugjerimet, idetë apo vizionin se si duhet të kemi një Qair i cili duhet të jetë në progres dhe sipër, për me kushte dhe standarde më të mira dhe për mirëqenjen e bashkëqytetarëve tanë. Kjo është motivi im kryesor që unë garoj dhe mendoj që ky pozicion është një pozicion menaxherial me të cilin unë mendoj që do të ballafaqohem shumë suksesshëm. Fjala për ju, zoti Orana. Kandidimi im ka të bëjë me atë se, siç e dini edhe ju dhe të gjithë të tjerët, unë jam me profesion, jam mjek, dhe pothuajse çdo ditë ballafaqohen me probleme shëndetësore të cilat i kanë mjekët, dhe kështu që jam në përditshmëri me hallet dhe problemet, mirë po nga ana tjetër, duke pas parasysh se jetojmë në një shtet i cili është multietnik dhe një shtet ku kemi getoizime dhe kemi padrejtësi të cilat bëhen pothuajse çdo ditë, unë si këshilltar në qytetin e Shkupit mund të them se jam më i thirrur që t'i përgjigjem kësaj sfide dhe t'i përgjigjem të gjitha kërkesave të cilat janë qytetarët e Qairit, dhe jam mund të them se i njoh
goxha mirë problemet, dhe është një përgjegjësi dhe një obligim për t'i dalë në ndim këtyre qytetarëve, duke pas parasysh se komuna e Çajirit ka qenë e menaxhuar apo ka qenë e udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe duke pas parasysh komunat tjera në krahasim me komunën e Çajirit, siç thatë edhe ju, në vetë komuna e Shkupit ngarthen 10 komuna, dhe është komuna e Shkupit e cila është njësi e veçantë e qeverisjes lokale edhe me ligj, kur është bën ndarja territoriale, dhe kuptohet se krahasimin kur bësh me komunat tjera shifet një padrejtësi e cila është bërë këto vite, dhe mendoj që këtu ka gabim edhe kryetari i komunës aktual, i cili është Izet Mexhiti, shkaqet arsyet, ai di më së miri për mos menaxhimin e mirë dhe për këtë gjendje apo këtë katrrahur, të cilën shpeshherë përmendi se komuna e Çajirit në krahasim me komunat tjera është si një lloj Bangladeshi në cilën jetojnë shqiptarët. Mendoj se është udha dhe është përgjegjësi çdo kujt të kontribuon dhe të punon për të ndihmuar të qytetarëve dhe të ketë një standard sa më bashkëkohor apo themi normal të jetesë. E thamë në fillim, do me thanë se komuna e Çajirit në vete ngërthen 65.000 banor në një sipërfaqe vetëm 3.5 kilometra katror, ndërkohë që problemi kryesor me të cilët balafaquan qytetarët e Çajirit ka të bëjë me infrastrukturën. Çfarë ofroni në këtë drejtim për të patur një livizje ose një jetë më të mirë qytetarët e Çajirit? E filloj me ju, zoti Visar. Po, oferta juaj, programi juaj? Në programin tim, të cilin e kam quajtur Çajiri shtëpia ime, kontrat, do të thotë me bashkëqytetarët e mi, për menaxhim 2017-2021, kuptohet që infrastruktura është një problem. Gjithandej ka kemi lëvizur, do të thotë ne i kemi shënuar edhe gjitha problemet, lagje për lagje të bashkëqytetarëve tanë, dhe kemi kuptohet programin tonë, të cilin ne e ofrojmë bashkëqytetarëve për zgjidhjen aty në probleme. Kuptohet që prioritet do t'jenë edhe disa lagje të cilat kanë probleme me infrastrukturë non toksore, gjithësisht me kanalizimin fekal, atmosferik dhe ujësielsin. Këtu bëhet fjalë për disa rrugica në lagjen Dijon, për shkak se rruga kryesore është pajisur me infrastrukturë non toksore, por rrugicat ose rrugicat anësore ose sekundare duhet të jenë me këto standarde, ku ne zotohemi që do t'i rregullojmë. Gjithashtu prioriteti i madh do të jetë edhe lagja e Serravës, e cila me të vërtetë është lagja e fundit që na ka mbetë, që duhet ne të kuptohet të bëjmë ndryshimin e gjithë asaj infrastrukture non toksore. Kështu që në infrastrukturë kuptohet që gjithashtu kemi probleme të mëdha rreth komunikacionit, dhe ne ofrojmë zgjidhje. Sot kisha edhe një pres konferencë ku do të thotë unë paralajmërova edhe garazhet nën katë dhe garazhet nën toksore, cilat ne i parashofim në programin ton, dhe kuptohet që ofrojmë dikun 732 vende të reja të parkimit, do të thotë në këtë me programin ton, që do të thotë që kjo nuk do tjetë përfundimi me këto lokacione ku ne kemi para parë, jemi në vazhdimësi dhe sipër në kontinuitet për t'i parë dhe lokacione të reja, për shkak se shofim që ka me të vërtet probleme të tila, kështu që ne kuptohet. Kalojnë minutat, do më thonë do t'i ndalemi në të gjithdo problematik në veçanti. Zoti Jurana, do më thonë oferta juaj për zgjidhje në problemeve infrastrukturore në komunën e Çajirit. Në komunën e Çajirit, parëse të filloj të cekje dhe t'i përmendit të gjitha ato aktivitetet të cilat dhe të marim, po si që kur të marrë detyrën e kryetarit të komunës, është një që të gjitha ato pronat të cilat janë të uzurpuar nga komandantët dhe të gjitha ato të cilat janë pasuri të kryetarit të komunës, në dhe të uzurpojmë që janë të uzurpuara, do të uakthim qytetarëve pak kumë një farë kompromisi. Gjithashtu... Keni bërë një analizë se për qëfar pronat që bëhet fjallë? Po, mund të themi se të gjitha pronat të cilat si pas evidences të cilat e kemi, se një gjaj t'ilë është bërë edhe nga anë e qytetit të Shkupit, në vitin 2013, të gjitha vendet të cilët janë ndërtesat apo shtëpit jo legale që janë bërë mbas ardhjes së ligjit, i cili hyri në funksion për legalizimit të pronës së patundshme,
kam filluar, ne nuk kemi, nuk jetojmë dikun tjetër, po jetojmë në Çajër dhe i shohim çdo ditë që kemi sikur këpurdhat të cilat ndalim, nuk jemi për ato shtëpi të cilat zhërohen, por ne flasim për ndërtesa të cilat janë të zhurpuara në parçet e Çajërit dhe kuptohet se për marrjen e lejes ozurpimit apo ndërtimit në një park janë leje të veçanta. Kështu që ne jemi dëshmitar dhe jemi koshient në përditshmëri tonë se çdo ditë kemi ndërtesa të reja të cilat janë në komunën e Çajërit, edhe për atë arsye mund parashtet pyetjen vallë kush ja ka lejuar këtë gjëra. Kur dihet se një gjë e tillë është jo ligjore. Po sidoqoftë, mendoj që unë premtoj dhe garantoj se të gjitha ato të cilët kanë bënë një veprim të tillë, do t'ua konfiskojmë, gjithsesi do t'ua kthejmë prapë qytetarit ato njerëz të cilët kanë nevojë. Kemi skanor, kemi njerëz të varfër dhe kështu me radhë, kështu me radhë. Gjithashtu e kam fjalën që rruga e Sfetë Ndimore, e cila është rruga më e fortë. Ndalemi tek rrugët, do të ndalemi tek rrugët në formë të në kohë të veçantë. Zoti Zeqiria, gjatë tërë kohës në fushatën zgjidhore keni thënë se nuk e kemi ndërmend të largohemi nga Çajëri. Atëherë çfarë oferte ka Lëvizja Besa për ta bërë më funksionale komunën e Çajërit? Po shihni, dhe më thënë, në komunën e Çajërit janë grumbulluar aq shumë gjëra sa gati është bërë e vështirë të thuhet e cila është më prioritare se tjetra. Qoftë nëse flasim për kaosin urban të ndërtimeve që janë bërë në prona të uzurpuara dhe që pastaj kërkojnë të legalizohen, qoftë për mënyrën se si është i rregulluar ose në fakt i çrregulluar trafiku në komunën e Çajërit për pjesën e parkingeve e kështu me radhë, janë plot gjëra të cilat na bëjnë të ndjeshëm dhe të tërgjeshëm të fjallës e thënë në publik që të mos në ndodhe edhe neve të premtojmë se do bëhen garaje shumë kaqe në toksore dhe në fund pas të prap të premtojnë edhe njëherë për shkak se nuk janë bajtur ato premtime si që i ka ndodhur për ti se cila është aktualisht në pushtet në komunën e Çajërit. Realisht ne synojmë që në komunën e Çajërit të ndalen plotësisht ndërtimet e reja të ndërtesave të mëdha, për faktin e thjeshtë nuk ka më infrastruktur të mjaftueshme e cila e mban këtë ndërtim të madh i cili ndodhet në komunën e Çajërit. Se kjo e ka ndodhur edhe rrjetin e ushqyesit, edhe rrjetin të kanalizimit, edhe ujrat atmosferike, kjo e ka ndodhur edhe mënyrën e qarkullimit të makinave, andaj ne do të bëjmë zgjidhje si themi më të mëdha dhe më të vogla në kuptim fjalëbie të parkingjeve. Janë pjesën e Çajërshanës, si kemi pjesën e rrugës të plastikave, ka ca hapësira të lira ku ne do të investojmë për të bërë parkingje më të mëdha, a në lagjet e vjetra do të gjejmë mundësi që të bëhen mini parkingje që të munden edhe aty njerëzit mund të funksionoj në mënyrë normale. Ndalim edhe pak tek replik, një minut replik dhe pastaj zoti Gjisa. Zotri Zekeria i përmendi që ne do të ndalim për shembull të ndërtesat, të kuptohemi. Nuk jam kundra ndërtesave, por duhet të jenë kompaktibil me planin detal të komunës. Që do të thotë, të gjitha ato se ne duhet njëherë për gjithmonë të mendojmë në drejtimin e standardizimit dhe dhënjes mundësi një vendbanive tona me hapësira gjelbrimi e kështu me radhë dhe kështu me radhë, kur e dim të gjithë jemi dëshmitar se pjesë e Gazibabës dhe pjesë e Serobës është një pjesë apo është një lagje ku është qendra, zemra e Shkupit, a kushtet ku jetojnë shqiptarët janë mizeria. Por atë arsye jam për ndërtimin e ndërtesave, por si pas planit detal të cilet është ekzistues dhe është në komunën e Çajërit, dhe në këtë rast, atë që e përmendi zotri Zekeriaj se kemi ngarkesë të ujësjelësit, kemi ngarkesë të kanalizimit, në momentin kur të bëhet ndërtimet dhe kur të jipen pagesa e tatimit komunal 60% në qytetin e Shkupit dhe 40% në komunë, atërë me obligim e ka qyteti i Shkupit të ndron të gjitha të gjypat, qofshin të ujësjellësit, qofshin kanalizimit, dhe kështu që të kemi një standard bashkohor të jetës. Zoti Ganil dhe pastaj zoti
ta shpjegoj punën në raport me Idrizin, për shkak se pastaj mund të kemi edhe replikë tjetër me zotin Visarin, apo? Por dhra. Do të thonë kështu, nuk e kisha idenë që të mos lejojmë absolutisht asnjë ndërtim. Por e kam idenë për shkak se në komunën e Çajirit thuaja gjitha ndërtesat ose shumica e tyre janë bërë në kushte që janë marrë caprona publike ose janë blerë edhe shtëpit vjetra dhe aty është bërë sikur të formalisht i bje tjetë bërë merimetimi i shtëpis anë fakt e ke ndërtesën shumë kaqe dhe pastaj bëhen me aplikim për legalizim sikur tjenë bërë vitin 2011. Thënë, këtë formë këtil të abuzimit ose të këshpërdorimit ligjit synojmë të ndalin, se përgjese në planin ton urbanistik planifikohet që dëbëhet një ndërtes dikond, kjo nuk duhet jetë asë një problem nësa jo nuk e thyen ligjin dhe i plëson standardet dëbanimit. Qartë. Zotë Visa? Kuptohet që gjithashtu unë kam para parë dhe zoton para qytetarve që do të shpalli moratorium të gjitha parcelet cilët janë të gjelbruar që asë një metrë katror diçka nuk mund të ndërtohet në ato. Por duhet edhe të kuptuar që me planin general të gjitha ata parcela janë të parapara edhe disa prej atyre edhe për ndërtime, ku edhe komuna momentalisht e ka shprejat që më mbaroj dhe thot do të ruan gjelbrimet, por unë shpalli moratorium që dhe thot pjesët e gjelbruar nuk ka mundësi as një meter katror të ketë në ta ndërtime. Nga ana tjetër, dua që ndërtesat e larta ne nuk mund të ndalim, por është edhe në interes të bashkëqytetarëve tanë në programin tim kam parapara dy bloqe, bloqe urbanistike ku do të fillojmë me lagjen e Teneqe Mahallës për ndërtim urban dhe gjithashtu tek ish higjiena komunale ndërmarja që ka pas pronën e vetë aty, është pronën e bashkësisë islame, ne mendojmë që prej aty të fillohet një ndërtim urban, por kuptohet me standarde ku do të ketë edhe të parapara edhe parkingje edhe zonat të gjelbruara të nevoj, mëse të nevojshme për bashkëqytetarët. Zotë Jorana, kishte nevoj për kunder replik? Kujtje kunder replikoni? Mëse ndërgjët, zotë Rivisarin, absolutisht pajtojmë, të shqëllimit e tia nuk mund të ashtë, unë mund të them a janë objektive apo janë subjektive, mirë po ajo e cila ka dëshmu si Bashkim Demokratik për Integrim në vitin 2014 për uzurpimin e parqit për bal ambulansës e Çajirit, nëse ju kujtojt ishtë një shëqatë jo qeveritare, edhe kishtë një reagim nga anë e qytetarve, zotëri Zet Mexhiti tha që nuk dhe të ndërtohen dhe ndalohen të gjitha ndërtimet në tarma. Por një gjënë e tilë nuk bëhet më një deklarative. Ajo duhet bëhet bjetë vendim këshil, këshili do të bjerë një vendim për të gjitha ato vendet gjelbrimet, dhe dyta duhet mandet të harmonizohet me planin general në qytetin e Shkupit. Një gjënë e tile, premtoj zotëri Zet Mexhiti në vitin 2014, edhe nuk e mbajti fjale, edhe vazhduan dërtimet plus. Kështu që edhe tash edhe me desh nuk i e kushe disa apsira gjelbrime. Po, zotëri dhe Kyria? Më thonë kështu, nuk kam asë një këndërshtim në idete mira dhe dizajnin e bukur të kontratës që e ka bërë zotëri Visari, por kam një dyshim të thellë. Kam një dyshim të thellë për implementimin e ti, për shkakun e thjeshtë mbi gjysmën e atyre të premtimeve i pa dhënë edhe zoti i Zet Mexhiti në vitin 2013, por nuk u bën. Pse duhet sot qytetarët të besojnë një kandidati tjetër të BDI-së? Dhe oferta juaj? Folla për që në oferta dhe më thonë, nëse flasim për punën e tërtimeve. E kam qështjen që dikush i cili e ka thyër njëherë premtimi së meriton të marrë dhe njëherë besimit. Janë qytetarët e patët cilë të vendosin sa duhet. Me gjithat, po, zotik Visar? Unë kuptohet që gjitho kandidat me ndoj në gjithë botën e civilizume dhe që janë konkuron me programë dhe programë jim është këj, vizioni jim. Unë nuk jam i Zet Mexhiti, unë jam kandidat i ri, frimere, dhe kuptohet që gjitho kandidat që në gjithdo komunë të bashkimi demokratik për integrim që e kandidot, ne nuk kemi program të unifikum, kemi si pas specifikave, do të thot të atyre komunave ku jetojmë, dhe unë e afroj këtë gjithë, do të thot me një program të tilë.
Kështu që se a duhet të më besojnë ajo qytetarët, ata do të vendosin me 15-in. Shkojmë me raundin e fundit të kundër replikave dhe kalojmë në pyetjen tjetër, po zoti Orana. Nëse kam mundësi tash, nuk duhet të fajsojmë njëri tjetrin, të gjithë dalim me programet dhe ofertat tona. Megjithatë duhet të fokusoni në çështjet e juaja. Absolutisht, absolutisht. Bëhet fjalë unë thash të gjitha ato të cilët mund të flasim me orë të tëra për dështimet dhe ato premtime të cilët nuk i ka realizuar ish kryetari, po edhe zotëri Zekria Ibrahimi e mor mandatin tjetë deputet në parlament dhe të zgjidhë shumë gjana, mirë po e la punën e deputetit, që që mendoj që punën e deputetit dhe shumë ma e madhe, se sa mirët me administratën komunale, edhe ajo nuk mund të afajsoj personalisht, është e drejta e ti dhe është personale. Zotëri Zekria? Kështu, më vjen mirë që më në fund edhe vetë zotëri Ganiu është koshient se fajtori gjithë kësaj gjendje në komunën e Çajirit është kryetari i deri tanishëm i kësaj komune, zoti Izet Mexhiti, dhe kjo është një rast i mirë që thuhet edhe kështu. Ka mundësi? Zoti Vitar? Kuptohet që unë krenohem edhe me punën që ka bërë zotëri Izet Mexhiti, dhe kur punohet gjatë 12 viteve, lirish mund të them që ka edhe gabime, dhe ato do të pajtohemi, por populli asnjëherë nuk gabon, tre mandate ka votuar, do të thotë Izet Mexhitin, kurse nga ana tjetër, pse duhet më mbesu mu populli? Unë mendoj duhet më mbesu për shkak se unë kam hinë garë me sinqeritetin më të madh për t'i prezentu dhe për t'i mbrojt interesat e bashkëqytetarëve të mi. Edhe për atë, kam bërë edhe një akt me të cilin kam dhënë dorëheqje të parevokueshme si zëvendës ministër i arsimit dhe shkencës. Një gjë të tillë nuk e ka bërë kundër kandidati im, dhe sot ende vazhdon ta marr pozitën deputet në parlamentin e Maqedonisë, dhe është e udhës dhe për mi u tregu sinqeritet dhe etik bashkëqytetarëve të vet, duhet spaku të jep dorëheqje dhe të garon në mënyrë korrekte, do thot, dhe konkurruese gjithashtu me mua në këtë garë. Kalojmë në raundin e pyetjeve. Jo, fal, po duhet të korrigjoj me këtë. Me këto kundër replika duhet të thotë të shërimë ti bën shërimë, nuk është mënancë. Unë e kam thënë që mandati im si deputet ka përfunduar në kuvendin e Maqedonisë, është qëndrim i partisë që të mos lëm zbrastir në funksionim të grupit parlamentar për shkak të verifikimit të mandatit të deputetit të ardhshëm, ashtu që me... Në më thënë, ju nuk theheni në parlament. Absolutisht. A, vetëm një send. Kandidati jonit për deputet, zëtri Bardil Dauti, ka të ndërheqë. Edhe kjo është ponë, tash me radhë që është numri, kështu që është e urës, është etike dhe në... E tini se tash e keni vetëm një deputet në kuvent. Kalem në raundin e dytë. Nuk janë ato... Partia Bilal Kasamin e lejoj me dhe ndërheqë, Zekria Ibrahimin jo. Për shkak që të mos të bie numri i deputetëve. Visar, unë u premtoj gjithë qytetarëve se me një tjetor nuk jam deputet, aq më tepër që s'mund ta bëj edhe detyrën e deputetit edhe kryetarit të komunës. Zekria, a është e vërtetë që tha këtë zotëri Visar Ganiu që tre mandate ka marrë fal punës që e ka bënë? Një gjë të tillë a ju ka ndihmuar juve? Kalojmë në raundin e dytë të pyetjeve. Thash, komuna e Çajirit është 3.5 kilometra katror, do më thënë imaginoni qytetarët që jetojnë në Çajir e dinë se nga qendra ka vetëm 2 kilometra dhe për të mbritur, do më thënë banorët e kësa janë në shtëpit e tyre nga njëherë duhet edhe 20 minuta për të kaluar kaosin trafik. Tema e radhës ka të bëjmë rrugët, trafikun, mungesën e tretuareve. Zgjidhja që ju ofroni si kandidatë. Kandidate, fillim kësa i radhe me ju, zotë Jorana. Që Çajiri shumë bukur e cekët edhe në fillim, që Çajiri me të vërtet nga kaosi urbanistik ndërtimeve të cilët i kemi. Është pjesë e qendrës? Është pjesë e qendrës, sidomos ajo pjesë e Gazibabas dhe pjesë e Seravas ka qenë në kalumen pjesë e komunës qendrë. Me ndarjen teritoriale kemi si njësi të veçantë, kriot komune shqiptare, e ashtë të quajtur pak me zgjerimet të cilët është bënë edhe pjesën e verës e kështu më rafë, dhe me thonë Dijoni, se Dijoni ka qenë për para në komunën e vjetër të Çajirit, kështu më rafë, mos të këthejmë. Kë e kam fjallën? Nëse ne dojmë të atës të nga kim të cilët e kemi në komunikacion, unë edhe sot e kësaj dite e themë, se vetëmja alternativë dhe vetëmja mundësi
për të dhënë mundësi të zhvillimit të mbështetshëm, qofshin investimeve, qofshin mirëqenies e kështu me radhë, duhet bëhet rruga prej bit pazarit, ku është ura e bit pazarit, deri tek veroja, duhet kemi një nënkalim nën toksor, edhe dale gjithashtu të autostrada, se vetë se pohapët rruga prej thuja, ku është lokali xhamia e cila është e Butelit, është gjithashtu nën kalimja e ku është. Mendoni se kam jetë të mjaftueshme buxheti komunës, duke qenë se keni qenë edhe zë. Unë garantoj dhe siguroj, nëse jam kryetari i komunës, ato të cilët janë të hollat, 25 milion apo 30 milion që të bëhen, e kam atë aftësi dhe e kam atë mundësi në bazë të realizacioneve të cilët kam qenë 8 vjet antar i Këshillit të Qytetit të Shkupit dhe antar në Asamblenë Komunale në Evropë, të cilët i kam kontakte në përmjet IPA fondeve dhe në përmjet bugjetit të qytetit të Shkupit, garantojt që për një mandat ajo fillon puna dhe mund të kryet. Për çfarë arsye them? E them në bazë të argumenteve. Qyteti i Shkupit çdo vjet ka bugjet për 110 milionëve. Investimet kapitale janë 42 milion deri në 50 milion. Nëse kryetari i komunës Çajirit insiston ta merr hisën ashtu sikur që i takon, do të thotë brenda një mandatit ka 5 milion nëse ndahet në mënyrë të barabartë, do të thotë atëherë si kemi 20 milion. Plus nga IPA fondeve, edhe mendoj që kjo është një problem shumë i vogël. Zoti Visar, në kontratën tuaj parashihet një zgjidhje, oferta juaj për të patur një lëvizje më të lirë të qytetarëve të Çajirit? Po, kuptohet komunikacioni apo lëvizja në komunë është pak si them e nga dalësuar dhe s'ka trotuar, rrugët janë të ngushta dhe në momente ka trotuar, po trotuarët blokohen me veturat cilat në munges të parkingjeve dhe thot parkohen edhe lartë dhe kështu që e pengojnë edhe lëvizin e qytetarve apo këmsorve. Kështu që ne kemi para pa, thash edhe njerë, një projekt për të bërë parkingje në disa lokacione, 732 janë deri më tani dhe jemi në ulëmtim dhe si për projekt dhe të të edhe dhe mënyra tjera, parcela ose me marveshje me bashkëqytetarët tonë, duke dalë që komuna disa pronat këtë mundësi dhe të të edhe të i blenë për disa lagjet bënë parkingje në kate. Gjithashtu e shofim një problematik shumë të madhe, levizja në dy kahje në për lagjet tona, cilët e vështërson komunikacionin, dhe ne kemi para par me ekspert të regionit të komunikacionit që rrug dhe rrugica, dhe thot, edhe në lagjet nga Zibav, Serav, Dijon, Çajiri Vjetër, dhe thot, tek banesat ku janë urbane, kështu që kemi para par edhe levizit e një kashe, dhe gjatë atyre levizit e një kashe, ku njëna kursik gjithëherë do tjetë për levizje e hapur për automjete, korsikën tjetër do të shfrytëzojmë dhe thotë mënyrë për të parkuar veturat dhe në këtë mënyrë shofim zbutjen e kësaj problematike cila është mjaft e madhe. Gjithashtu në gjithë teritorin e komunës të Çajirit ne kemi para par 15 rreth rrotullime që dal nga dal dojmë të i largojmë semaforat dhe në çdo udhkryq mendojmë se rreth rrotullime do jenë një zgjidhje shumë më e mirë, shumë më efikase, dhe kjo është dëshmu dhe thot edhe në shtetet afër që i kemi edhe në Shqipëri dhe në Kosovë dhe mendojmë në atë dukshëm dhe ta zbutim dhe thot lecimin e levizis në komunikacion në komunën e Çajirit. Oferta juaj, zoti Zikiria? Më thonë, levizje në komunën e Çajirit me gjithë të është rëndësishme veçandërish pjesë qarkullimit makinave, po ashtu është rëndësishme edhe pjesë e qarkullimit tromsorve dhe pjesë e qarkullimit të bicikletave, qerreve për invalidët e tjere, dhe me thonë është një aspekt i rigjeri lëvizjeve, sa i takon pjesës të makinave në për lagjet e vjeta do të bëhen rrug një kashe me të ngesa që të mos mund të kthehen veturat në anën tjetër dhe do të bëhet një sistem që veturat e Çajirit të kenë një shenjë të veçantë në një etiket vendosur me cilën ata do të kenë leje të parkohen brenda komunës e Çajirit, kurse veturat e tjera të ketë një sistem ku ata duhet të paguar për shkak të parkimit në komunën e Çajirit. Janë ca lokalitete, si që përmenda edhe më parë, që mund të bëhen parkinge në kate që të mund të mbledhin shumicën e makinave të parkuara, kurse në përlagjet të vjetra ka hapsira vende-vende të vogla që mund të shfrytëzohen për të parkuar veturat që janë të lagjeve
të vjetra. E njëta do të vlede për parkingjet që janë në përlagjen e ndërtesave ku mund të bëhet implementimi i parkingjeve në kate, për shkak se dhe atje është shtuar shumë numri i makinave dhe kjo e ka vështirësuar qarkullimin edhe parkingun edhe në atë pjesë të qytetit. Pjesa tjetër pa që rëndësishmë është për shkak se gjithë njerëzit nuk lëvizin me makina, do të bëjmë çmos që të krijojmë shtigje të veçanta përkëmësor në shumicën e rrugëve, për shkak se ka rrugë të cilat janë aq të ngushta dhe se krijojnë mundësi hapsinore, por në rrugën të cilat ekziston mundësi e tillë të duhet detyrimisht të krijojmë shtigje për komso. Fjala vjen në rrugën John Kennedy, është bërë gati e pamundur të kalojnë këmbëzorët për shkak se gjithë lënë veturat në trotuar dhe praktikisht është bllokuar qarkullimi i këmbëzorëve. Kemi nevojë për replika në këtë kuadër? Jo. Kalojmë me pyetjen e radhës që ka të bëjë me arsimin. Direkt në temë. Oferta e juaj për të patur, do me thënë, në shkolla cilësore dhe jo në forma si që mësonte në fakt vajza ime derisa ishte në shkollën e Çajirit, 22 nxanës me një klasë. Më thonë, arsimi në komunën e Çajirit lë shumë për të dëshiruar dhe atë jo vetëm në aspektin e objekteve shkollore që e vuajnë një tërhyrje që nga mërmetimi toaleteve deri te siguria e nxënësve që të mos lejohet askush i huaj të futet në shkollë, por aq më tepër arsimi në Çajir e vuan për shkak të nepotizmit dhe për shkak të punësimeve për mes nepotizmit dhe për shkak të pingarkesës së klasave. Janë këtu një spektër i gjërave që i javlen të fritet për secilë në veçanti. Ajo që është shumë e rëndësishme që e kam cekur dhe që mendoj që do të jetë fokusim, gjatë mandatit ne detyrimisht po duhet të përqendrohemi në furnizimin e bibliotekave shkollore me libra dhe në nxitjen së më të madhe të arsimtarëve dhe nxënësve që të ngrihet niveli i leximit në shkollat e Çajirit, aq më tepër që do duhet në bibliotekën qendrore të Çajirit, e cila shpresojmë që do të bëjmë në komunën e Çajirit, të duhet të jetë një bibliotekë e hapur edhe për të tjerët, nga se duke qenë edhe filolog, në duket se pa ngritur niveli i leximit nuk mund të presim të mirë as në fushat e tjera të jetës. Jam shumë i sigurt se spaku në këtë pjesë do të kishim mundur të bëjmë shumë, se unë jam marrë një kohë gjatë edhe me çështje të botimeve të librave kësaj gjëra dhe është koha e fundit që ne të kujdesemi në mënyrë serioze që shkollat shërbejnë si një vend ku nxënësit vërtet do të krijojnë një kulturë të pasur me libra, për shkak se kjo pastaj jep efektet e saj edhe në jetën e mëtejme të qytetarë. Zoti Visar, oferta juaj? Kuptohet që arsimi është shtylla e ardhmëris dhe ne kemi projekt për... Vinë nga arsimi? Vinë nga arsimi dhe me të vërtet është një sferë e cila është në interes të gjithë neve dhe çdo herë duhet të mundohemi që në atë prizmë të kemi progres të madh. Kështu që ne në 9 shkollat fillore të cilat janë në territorin e komunës së Çajirit shohim do të thotë njëherë të pajisen të gjithë kabinetet, do të thonë me laborator të ndryshëm aty ku ka nevojë për shkak se është bërë edhe në ato investime mjaft. Gjithashtu mungesë të hapësirave kemi në disa shkolla, siç është shkolla fillore Ismail Qemali dhe shkolla fillore Liria, ku ne kemi parapar në shkollën fillore Ismail Qemali me shtesë do të thotë të ndërtimit aneks për 10 paralele të reja, gjithashtu edhe për 4 në shkollën fillore Liria. Gjithashtu kemi parapar do të thotë të pajisen edhe shkolla të tjera për shkak se disa shkolla vetëm janë me efikasitet energjetik dhe kjo e bëjmë në interes që shpenzimet e shkollave të jenë shumë më të vogla. Kurse pak në qovë se mundet të shfrydzoj edhe këtë edhe pësë janë minutat jo për replik, por kuptohet që me të vërtet mendoj që ka mësim dhe nësë kualitativ
dhe kuptohet ne duhet me anë të projekteve të ndryshme do të thotë ata vazhdimisht janë në përsosje për profesionin që e bëjnë, kurse sa i përket do të thotë punësimeve partiale, unë kisha dashur edhe këtë ta pyes zotrin Zekiria, për arsye se edhe bashkëshortja e tij është mësuese në një shkollë fillore dhe në mandatin e 20 me gjithë të është pranuar. Ta pyes është pranuar si profesioniste me kualifikim të duar apo si partiake? Faleminderit. Zoti Orana, pastaj shkem me kundër përgjigjet e replikave. Duke i ndëgjuar parafolësit e mi, kuptohet që një pjesë bukur të madhe pajtohem për atë të cilët e thanë edhe ata, të cilët duhet një herë për gjithmonë ngritet cilësia e arsimit dhe departizimi i politikës në përshkolla. Pse e them këtë? Ne jemi koshient gjithashtu e përsëris disa herë se nuk ka nevojë fjalë të mëdha dhe shesin populizëm, duke pas parasysh se në shkollat tona kemi numër jashtëzakonisht të madh të nxënësve, ku na krahasim me shkolla tjera maqedone, të cilët janë 65.000 banorë janë, zoti Orana. Po edhe e kam fjalën se netit shkollat, të cilët janë në të etnikumit tjetër maqedon, nxënësit në klasa janë me 8, me 9 apo me 15. Kurse te klasat shqiptare kemi me 40 nxënës, kemi 42 kështu me radhë. Sipas ligjit ekzistues, i cili është si për shkollat e mesme, si për shkollat fillore, është 34. Edhe për atë arsye, mendoj që çdo send, çdo arsyetim, çdo alibi të cilën ndojnë të nxjerrin këta të Bashkimit për Demokraci për Integrim e kanë gabim. Por çfarë se ju do të aspektoni këtë kondit ligjore? Nëse ka mundësi, do të thotë këtë e kanë pas ministrin e arsimit. Nuk mund t'i bie vetëm faj, nuk duhet ta fajsoj vetëm kryetarin e komunës, mirëpo kryetari i komunës është ai i cili e ka leju në vetë në hapësirat e shkollave të kemi objekte të cilët as pak nuk kontribuojnë për cilësin dhe zgjerimin e atyre hapësirave ekzistues. Si do të zgjidhni ju këtë problem? Është kjo, të gjitha ato të cilët janë dyqanet, të gjitha ato të cilët kanë ndërtu në shkolla zyrtar të lartë të Bashkimit Demokratik për Integrim, kafene, ato nuk kontribuojnë në cilësinë apo në ngritjen e. Ju do i bëni klasa ato? Do t'i largojmë të gjitha prej aty, do zgjerojmë objektin, edhe do të mësojmë kushte më të mira dhe klasat të cilat do të ketë, sepse edhe ajo neve na obligon sipas sistemit të Cambridge-it, sistemi interaktiv i nxënësve me arsimtarët. Nuk mund të një arsimtar sa do të qetë i aftë, nuk mund të punon me 42 nxënës. Pash reagim zoti Visa? Po, kuptohet që. Po, kuptohet që un kisha rastin edhe të jem të edhe nderin edhe kënaqësin 2 muaj zënës ministër i arsimit dhe shkencës dhe ne asnjë paralele, do thotë ku ka hapësira, nuk kemi leju mbi 34 nxënës të ketë paralele. Paralelja, mirë po është specifike në shkollën fillore Ismail Qemali që është interesi shumë i madh, hapësirat janë ato, edhe vetëm në atë shkollë janë leju, do thotë ministria ka leju, do thotë që të ketë mbi 34 nxënës në për ato paralele. Si do ta zgjidhni këtë problematik? Se e ka dhënë në fillim, 10 paralele të reja, apo 10 klasë të reja, ndërtim të ri, aneks, parashof me programin tim, dhe mendoj kjo do ta zgjidh atë problem për të shkolla fillore Ismail Qemali. Njëjtën probleme e kemi edhe të shkolla fillore Liria, ku ofrojmë ndërtim për 4 paralele të reja. Kështu më vjen keq që degradojmë debatin në rrafshin se që është punësuar për shqyrtja jote, vlavi jote, nijxha jote, për më mërë mendja se këto nuk janë qëndrimet të zotit Vistar Garnio, për janë qëndrimet të shefit shtabit ti, i cili ne e di mirë se si i funksionon truri për të bërë edhe këso gjërat liga. Ajo që është e rëndësishme të thuat në këtë rast është se nuk duat të personalizohet edhe të flasim për çështje familjare kur flasim për çështje të menaxhimit të komunës së Çajirit. Nëse do një argumente në shkollën që shqyrtja ime është punësuar në kohën që ata s'kishin arsimtar të diplomuar të gjuhës angleze, dy arsimtar tjerë janë të përjashtuar për shkak se kanë qenë të PDSh-s. Do të thonë, kështu është gjendja, por plus e kemi faktin tjetër që ka të familjar të funksionarëve të PDI-s që janë zyrtarisht arsimtar, kurse fare
nuk shkojnë punë, domethënë, por nuk sa dashur që ne aq poshtë të flasim për këto gjëra se kam shumë respekt edhe për njerëzit edhe për shumicën e natyrës, i kam edhe shok të motshëm, kështu që nuk sa dashur të flasim. Gjithsesi, ne mbyllim këtë. Jo, unë po e mbyllim me kënaqësi kështu, po vetëm që desha ta argumenton, a si partiak, a si profesionist, edhe me një debat unë e pyeta edhe zotrin Farukin që s'është korrekt ta përmendi sot se nuk është këtu. Ta, për çështje objektive, kishte një rast në familje, ka kërkuar ndjesë, duke thënë se... Edhe unë, kur jam punësueshti edhe vetë vetën, a jemi pranuar si profesionist me kvalifikime a si partijak. Edhe këtë e kërkoj. Dhe thot, nuk bat fjalë vetëm për një rast, për ma te për rastën. Dhe unë mendoj që me kvalifikim dhe me cilësi jam pranuar në vetën që arsimtarët të PDSH-s janë të përjashtuar për shkollave të çajit. Me emra, mbi emra, apo konkret? S'është modestit, në shkollën për cilën flasim ne... Premtoni ju, zoti Zeqiri, se nuk du të larguni asë njën nga puna? Absolutisht, unë e kam bërë... Du të flasim për ju personalisht, për ofertat e ju e personale. Me fitoren e lëvizjes Besa në komunën e Çajirit. Do të ndalohet arsimtarve në shkollë të meren me çështje të politikës, në shkollë brejnë dhe e kam pjohen. Dhe asë një arsimtari nuk do të takmerremi pse është x saj partia apo i asaj partia. Absolutisht. Më vjen shumë mirë që ka një evolim të gana e Zekre Ibrahimi që nuk do të miren më atë mirë, po tash vim të gjithimi në një konstatim se të gjithë kanë qenë bashkë për ta fitu PDSH-n dhe kanë qenë kundra PDSH-s. Tash më vjen mirë që ka një evolim t'il e inshallah në të ardhmen nuk përsërit një gjithë t'il në baza partijake ketë hakmarje, por duhet shirë cilësia dhe afinitetet profesioniste të personit të cilët dhe se para se gjithë është ato janë fëmijët e tanë dhe në mendë duhet t'i edukojmë ashtu si kur që i ka jetë. Këtë më thonë, më duhet të shpjegoj për para opinionit edhe përse si jam i sigur se bashkë pysëduesit e mi e dinë këtë punë. Unë, Zeqiria Ibrahimi, kur s'kam qenë antar i bashkimit demokratik për integrim dhe kur s'kam pasur asë një kontrat punë me komunën e Çajirit. Kalëm me një temë... Zoti Orana, nuk do të debajmë debatin e qështje personale. Nuk është qështje personale. Në oferta që ju jepni për fetuar besimi. Zonja Zirjeta, do të thotë ti qartësojmë njësa gjona. Nëse nuk ka asgjë personale. Por të gjithë këta, jo rastësisht, kur e përmenda dhe në fillim, ne nuk kemi ra për dikun tjetër, të gjithë njifemi në mes njëri tjetërit, dhe të gjithë këta qofshin format të ndryshme e kanë ndihmu bashkimin demokratik për integrim dhe për të gjithë atë të cilët fletë sot për këtë katrahurë dhe këtë ketësim të popullatës, janë edhe ato organizatat jo qeveritare, ku e përmendi kryetarin e shtabit, edhe zëtëria Zekreja Ibrahimi, edhe Izet Mexhiti, edhe Bujar Osmani, kanë qenë vizionin e. Kalëm në pyetje në radhës, thamë se Komuna e Çajirit jo rastishte përmen disa herë përmba në vete 65.000 banor, ndërko që në këtë komun, do me thënë, kemi vetëm një shtëpi të plegjës, cila është oferta që diri më tani nuk e kemi diskutuar për, do me thënë, në debatet aktuale që kemi patur, oferta që ju bëhet grupë moshave më të shtyrë në mosh, letë më stemi të vjetra. E fillojnë me ju, Zoti Ganiu. Po, kuptohet që në programin ton... Populata shqiptare nuk është populatë në plakje, me gjitha të duket se fillon të bëhet problematike kjo çështje. Po, është edhe një ndër kërkesat që kemi pasur në takimet me bashkëqytetarët tanë, dhe ne kuptohet që kemi ofruar disa hapje në disa klubeve, dhe thotë ku do të meren me aktivitetet të ndryshme, apo do të kenë hapsira ku kjo mosh mund të arktohet, mund të organizohet, dhe mund të thotë... Ku do t'jena ato klube? Kemi para parë edhe të kë objekti dhe thot që është i shtëpisë së pensionistve, edhe në disa lokalitetet tjera dhe thot që komuna do t'i gjenë si hapsira dhe do t'i bënd dhe thot që në afërsitet të gjithë lagjeve kemi klube të ati lojt me aktivitetet të ndryshme dhe kuptohet që eksperienca e tyre dhe përvoja e tyre mund të në ndimon dhe thot edhe neve më të rinë që imi në shumë sfera. Kështu që ne dhe zotohemi që do të mundësojmë dhe të kushte dhe organizim të mirë fill dhe për atë mosh të cilin është shumë në interes tonë. Edhe pse cekom, përshak se ne imi popullat mjaftë e re, po është shumë humane. Jeta dinamike e ka bërë që ata të ndjehen të vetëmuar në fundit.
Unë mendoj që do të kemi zgjidhje me anë të këtyre klubeve dhe do thotë me në lokalitetin ku janë shtëpia e pensionistëve, aty kemi paraparë edhe në 2-3 lokalitete tjera të cilat ne mundohemi që sa më afërt ju ofrohemi në aparato lagje bashkëfitarëve tanë që e kuptohet që rrugtimi do jetë edhe problem nëse distanca e atij lokaliteti është larg prej lagjeve ku ata jetojnë. Zoti Orana? Mendimi jam është shtëpia e pensionistëve të cilët është në bulevardin apo rrugën kryesore John Kennedy duhet bëhet dislocimi i tij nga një arsye shumë e thjeshtë. Shkaku se ai vend duhet të shërbejë si institucion mini geriatrik, e jo vetëm se ndeje dhe afrim të ushqimit, nga shkaku se një gjë të tillë kemi tek lagja Bardovci, ku është gjithashtu për të gjithë ato të cilët të pastrehuarit, të gjithë ato pleqët të cilët kanë nevojë, që është nën kompetencat e institutit geriatrik, i cili është në Gjorçe, dhe njëkohësisht komuna e Shkupit e kofinanson. Kështu që mendoj që në atë pjesë, në atë vend duhet të ndërtohet dhe duhet të mendohet dhe ata të cilët janë këshilltar të arshëm duhet të ndikojnë në buxhetin kur sillet buxheti i qytetit Shkupit, të ndikojnë që të ndërtohet një ndërtesë se edhe ata të cilët janë momentalisht atje janë në gjendje jo të mirë, duhet të ndërtohet një ndërtesë dhe të gjithë ata të cilët janë në për objektet brenda Shkupit duhet të jenë në një vend edhe t'ju afrohen ndihma edhe t'ju afrohen të gjitha ato kushtet jetësore të cilët është për atë moshë. Për atë arsye mendoj që ky vend i cili është mund të them një pi institucioneve, por duhet kemi kujdes se këtu jo ras nuk mundemi ne ad hoc të ndryshojmë gjana si janë të lidhura me Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale apo Ministrinë Sociale, mirë po duhet mendohet për një institucion mini geriatrik, a me 50 shtretër, a me 100 shtretër, ne, si që thate edhe ju në fillim, kemi moshën e re, edhe si shqiptarë, si kom, si asim, si popullat, mirë po, gradualisht duhet mendojmë edhe për balbalarët, apo gjyshit tanë, të cilët do të kenë nevoj, e jo vetëm ndeje, për ndihmën të cilën për shkak moshës kanë edhe çrregullime të ndryshme shëndetësore e kështu me radhë. Mendoj që duhet jetë afër banimit ku jeton. Oferta juaj zotë Zizi. Janë dy çështje që kanë bënë me Pleshë. Është një kjo puna e zgjidhjes 2 minuta që janë në azilin e Pleshëve, domethënë ata cilët pranojnë aty dhe ata janë në kushte të mirueshme për shkak se atyre nuk u funksionojnë as hyrjet mirë dhe ata janë shpeshherë viktima të narkomanëve dhe vjedhësve që futen aty në ato objekte. Dhe pjesa tjetër është kujdesi për pensionistët e çajirit, të cilët nuk kanë asnjë vend se ku të mblidhen, të pinë çaj, e të luajnë shah, të bashkë bisedojnë me vetë. Për pjesën e parë, për shkak se ajo është nën mbikëqyrje të Ministrisë për Punës dhe Politikës Sociale, synimin që ynë është që të bëhet aty një objekt tjetër me ato kushte të geriatrisë që i përmendi edhe doktori, që të mos kenë nevojë pleqti të çajirit, cilët janë si të thuash të pafuqishëm ose s'ka kush të kujdeset për to, që të mos i dërgojnë larg për shkak se nuk munden shkojnë as larg ose thjesht mbeten të braktisur. Pjesa tjetër është që është bërë nevojë emergjente në për plot lokacionet çajirit, bëhen klube të vogla të pensionistëve që mund të marrin edhe objekte prej 15 metrave katëror thjesht që mund të që gjatë ditës mund të shifen, të takohen, të flasin, të pinë çaj, të shat lujnë ose domino të tjera të tjera. Janë gjëra minimale që vetëm mjafton një vullnet i mirë që të bëhen këto gjëra. E kjo që është që aq vite plot të pensionistë rrinë aty në parkun e çajirit dhe s'kan asnjë toalet bil.
Tani kalojmë tek të rinjt. Pse duhet rinjt të ju votojnë juve si kandidat që synoni të merrni komunën e Çajirit? Ndërkohë që cila është oferta për të pasur një qendër për të rinjt, për të zhvilluar sportin, por gjithsesi dhe ajo me që thash, kemi 65.000 banor, por shkalla e papunësisë është nga më të lartë në të gjithë. Krasuar me komuna tjera ka shkallën më të lartë të papunësisë. Se filloj me ju zoti Zeqiria. Kështu, për pjesën e parë të mundësisë të punësimit të të rinjve, ne kemi parapar që të krijohet një fond për zhvillim biznes të të rinjve, që të rinjë cilat kanë i ide të biznesit mund të aplikojnë dhe komuna e Çajirit ta subvencionoj fillimin e biznesit të tyre. Për pjesën tjetër të jetës së të rinjve në kuptim të sportit dhe rekreacionit, do të kujdesimi në mënyrë të veçantë që të subvencionim sa më shumë shkolla amatore të sportit, që sa më shumë të rinjë të mund bëhen pjesë të ekipeve sportive dhe të sporteve të ndryshme në komunën e Çajirit. Në Çajir nuk është se nuk ka klube sportive amatore ose edhe profesioniste, por që funksionojnë mjaft të vështirë, domethënë shpeshherë ndodh që të ndihmohet një klub për shkak se udhëheqësit e tij janë të afërt me një parti dhe të mos ndihmohet një klub tjetër për shkak se nuk ka pasur afërsi me një parti politike. Ne do të jemi jo diskriminues dhe të barabartë me gjithë. Domethënë unë një plot sportist mirë në komunën e Çajirit që janë të gatshëm edhe me vetë sakrificë të punojnë për të mirën e të rive, ne mjafton që të ofrojmë kushte hapësinore, qoftë në për shkolla, qoftë në qendrën sportive që planifikojmë ta ritizanojmë dhe ta ritfunksionalizojmë në pjesën e stadiumit të Çajirit, qoftë nëpër shkollat ku ka sala sportive dhe ku mund të zhvillohen sporte të caktuara. Pjesë e veçantë e të rinjve është edhe mundësia që ata të kenë më shumë hapësirë për rekreacion dhe të mund të krijojnë më shumë mundësi për aktivitete të lira rinore, që jam i sigurt se ka edhe kushte hapësinore, edhe këndishmëri që të mund bëhet kjo, mjafton që komuna të shërbejë si servis i mirë që ata të mund t'i arrijnë ato gjëra. Oferta e juaj, zoti Visar? Kuptohet që Si sportist, përveç salave sportive që ne ju ofrojmë, do të thotë edhe në interes të nxënësve që mësojnë apo ato shkolla, gjithashtu do të thotë ato salla sportive do të mund të shfrytëzojnë edhe të rit pas orarit të mësimit. Kemi parapar gjithashtu sallën Partizan për ta rikonstruuar, do të thotë ajo të jetë në interes të sportistëve dhe të të rinjve që merren me rekreacion sportiv. Ajo do të jetë do të thotë një kompleks sportiv multifunksional ku së bashku me stadiumin e qytetit do të lidhen edhe do të jenë një tërësi ku qyteti dhe komunës së Çajirit, më falni, edhe kuptohet që ne kemi parapar edhe disa qendra rinore dhe këtu kemi parapar në shkollën fillore Ismail Qemalit, bëhet do të thotë objekt shtesë për qendër rinore për të rinjtë, në shkollën fillore Liria, në shkollën fillore Jashar Beju, dhe gjithashtu të ish bashkësia lokale, dhe thot objekti, i cili është në këtë gjendje, ne kemi parapar dhe thot që këtë të bëjmë si objekt i ri për qendër rinore për të ri, ku kuptohet aty du të bëjnë aktivitetet të ndryshme, që janë në dobi dhe në interes të kësaj moshe, duke kuptuar që të ketë një organizim dhe dini ma tepër për sferat të ndryshme shoqërore, dhe kemi parapar që të organizohen kurse të ndryshme për gjuhë angleze dhe aktivitete tjera të cilat janë në interes të të rinjve tanë në komunën tonë. Zoti Orana, oferta juaj? Oferta jonë kuptohet që të gjitha këto të cilat të gjithë ne e kemi gojën plot që do të ndikmojmë dhe do të kontribojmë, mirë po në fakt asgjë nuk bëjmë për të rinjtë tanë. Se e them këtë? Mendoj që për të zhvillu sporti në komunën e Çajirit, si qatë dhe ju në fillim që është një si përfaqet e 3.5 km dhe duke i pas parasysh këtë katrahur urbanistike e cila kemi ndërtimet pa leje, mendoj që
nuk kemi edhe sa atë shumë vende për të zhvilluar, por asesi nuk mendoj që nuk duhet ne të kontribuojmë edhe të gjejmë modalitete dhe forma se si të ndihmojmë fëmijët tanë mos të lëmë rrugëve. Kur përmend zotri Visari që për lokalitetin apo qendrën e Trive, ajo është vendi bashkisë lokale, vëllëzim bashkimi i cili gjendet në Serov. Unë mendoj dhe në plan programit tim kam se këto bashki lokale duhet të jenë dispersioni i administratës dhe aktivizimi i këtyre vendeve të cilët tash janë të uzurpuar për magacine dhe ku e diunë çka larje të veturave, të në partizane përmeni në partizane kemi larje në veturave, do thot asë njëse ose pizzeria, po themi atje shqitjen e veturave, ku e diunë çka, që do thot asë gjë nuk kontribon për sportin. Por janë të uzurpuar, edhe atë e premtoj edhe, këmë thonë, s'ka asë një fuqi, asë forcë e cina mund të më zbrazë. Të gjitha ata të cilët kanë uzurpuar, dhe t'i menenojmë, edhe dhe t'i ajapin atyre të cilët duhen të t'i menagjojnë ato objekte. Një ndërto janë objekte, si është partizani, gjithashtu, nëse mendohet pak më racional, të gjitha këto kontratat të shofë janë super të shkruarë, mënyrë briljante, por nuk funksionim kur nuk do të vinë. Pse e them ke? Nëse shkojmë pak me logjikën, pse nuk mendojmë dislokimin e klubit, shkupi apo stadiumit në Gazibab lartë, ku është fakulteti natyror. Dhe nëse bëhet një gjë e tillë, bëhet edhe hapja hapësirës, mund të kemi edhe mundësi për shumë tjera zhvillime, kështu që mendoj se të gjitha këto të cilat e ka para pas e pash kontratën e zotit Visarit, është, mund të them, si parashifet meremetimi, rikustruimi, kështu më radhë, është mënyrë brillante, por në prapë është ngulfatje e qajit. Askush nuk e përmendi çështjen e bazenit i cili nuk është funksional po bazenti, në komunën e qajit. Po bazenti, si pas informatës time të cilët e kam une, a i cili kund, sot... Do më thënë një minut regjia për zotin Orana, fillon? Nëse une, si pas informatëve të cilët i kam, a i cili momentalisht është në pishinën atje të cilët është në Sever, po thuisa ose afër Dijonit. Ajo është në koncesion, po pjesë e Çajirit, është koncesion 99 vjet, është dhënë një personit. Ashtu e kam informatën dhe ajo të cilët tash është shëndruar në po thuisa është e shkatruar. Nuk ka zgjapje atë pishinë. S'ka pishinë, është e shkatruar dhe poshtë ka e magazine të ndryshme, jo dikush i mirët me prodhim të disa produkteve, që do të thotë si pas informatëve, ajo ka një kohë është e amortizume, mund të themë ajo nuk është funksion 30 vite, kështu më radhë. Kështu që mendoj se një gjë e tillë nuk është e realizueshme, më mirë është që të ndërtohet prim fillim, se tash është në funksion. Edhe kjo është rezultati i mos menaxhimit jo profesional dhe jo të mirë nga ana e kryetarit të komunës së Çajit. Zoti Visar? Kuptohet që më herët pishina dhe salla sportive Partizan, gjithashtu edhe stadiumi i Shkupit kanë qenë nën ndërmarrjen për ekonomizim të objekteve sportive. Ajo ndërmarrje tash ka falimentu dhe me një vendim qeverisë do të gjitha këto prona në territor të komunave që gjenden, jo është dhënë pronësi atyre komunave të menaxhojnë. Kështu që edhe pishina në Çajir është në pronë të komunës tani, dhe kuptohet ne kemi para parë, është e vërtet që prej fillimit kur është ndërtu dedikimi ka qenë për pishin, asë njëherë nuk është vëndu në funksion, ne zotohem që gjatë mandatit tonë duhet të vendosim në funksion së bashku me një partneritet publiko-privat, ku mendoj që kjo dhe tjetë një zgjidhje e mirë, dhe gjithashtu po në nënqosem më lejot edhe pse nuk e bëj këtë për propagand, tek kampusi cili është në vi me kufinin e Çajirit, por ka edhe disa metra katërore në teritor të komunës e Çajirit, atje është kampusi Universitetit Nëna Tereza, është para parë edhe atje një pishin e cila do tjetë në shfrydzim edhe të studentëve për edhe të bashkëqytetarve tanë. Kishim reagim, zotit Zyqyria, nga ana juaj? Jo, s'kam reagim. Okej, kalojmë në temën tjetër. Familjet shqiptare janë të njohura. Vetëm një pyetje, nëse ka mundësi. Visarin tash, mos të jetë pak as. Kur përmendi për menaxhimin e sallave sportive, me gjithë atë pompozitet më kujtohet shumë bukur, shumë mirë, u krenoshi dhe u gëzoshi që e keni marrë drejtorin. Më kujtohet që ka qenë drejtori juve, 2000 ditës. Ju kuptoj, por thash ingerencat të natë kohë nuk ka pas komuna. Jo, e kam fjallën që ka mund të ashtë të ashtë në funksion. E qartësuam të qështje? Më lejoni, a ka mundësi për të më thonë, nuk është puna se s'ka pasur
mundësia jetë bëhet edhe më herë. Thjesht ka pasur të vullneta ndaj janë fjallë të bukura këto se do të bëhen, por e dim se qëfar ka ndodhë dhe qëfar mund pritet me një bëdëj në qajë. Kalojmë në temën e fundit. Mendoj që si njëri i sportit, profesionist, më takon këtë punë për të bë edhe do t'jap maksimumi për atë pishin të vendosin në funksion për cilin ka qenë dedikimi i partë, ose qëllimi i ndërtimit ati objekt. Familje shqiptare janë të njohura, do me thamë, për ruajtjen e pastërtisë dhe ambientit ku jetojnë, me gjitha të komuna e Çajirit lë shumë për të dëshiruar sa i përket menaxhimit të mbeturinave. Zoti Ziqyria, cila është oferta juaj për të pasur një Çajir që nuk do të kundërmoj erë? Në kështu, në aspekt të higjienës se dhe ju e kërsatua dhe ma s'ka në bëjtë plasim se cila është qendja e oferta e besës për pas një Çajir ndryshe. Pra pasërtis në komunën e Çajirit. Unë e thash edhe një natë në një debat tjetër për procese dhe sante. Të nëse sot komunën e Çajirit është komunën më e pa pasër e shkupit dhe kjo e di për shfar arsye, për shfar faj, ju premtoj gjithve dhe me thanë qytetarëve të komunës e Çajirit se nëse në mandatin tim komunën e Çajirit nuk bëhet komunën më e pasër e shkubit të në dhe njerë së kandidoj më në komunën e Çajirit. Si do të bëni këta? Thjesht duhet menaxhim i mirë me organizimin të punës të pastrimit. Fjala bie punëtor të njëjtë të pastrimit me fshesi ke, me nëndoj për nga numri ke, si në lagjen të aerodromit, ashtu edhe në Çajirit. Po për shak se së menagjohet mirë me ata e shofi të varë është gjinë. Në me thënë thjesht është pun të menagjohet ajo pun dhe absolutisht është gjithë që regulohet dhe s'ka asnjë arsye të më zbënë. Thjesht është është e vullnetit dhe e menagjimit mirë. Zoti Visar, ju thoni se në kontrat keni në form të detajuar zgjidhjen e çështjes së mbeturinave. Si mund të elaboroni në 2 minuta si e parashihni këtë? Kuptohet, unë edhe kam premtuar bashkëtarve tanë që do të bëjmë edhe formimin një ndërmarje për higjien komunale të Çajirit. Dhe kjo bëhet për arsye se rrugët sekundare apo dytësore do të thotë kërkoj një pastërti pak më të madhe dhe ishte kërkesa e bashkëtarve tanë që grumbullimi dhe të të i plehërave është 3 herë në jaftë, pak për ata. Nga nga tjetër nuk pastrojnë dhe të të edhe rrugët, disa rrugë dhe të të lahen. Arsyja kuptohet që higjena komunale e qytetit Shkupit thot që ajo një njërenc ma tepër i ka rrugë kryesore për t'i pastruar, rrugë anësora apo dytësore jo. Dhe kuptohet që ne këtë kërkes të qytetarve do të amiratojmë dhe unë jam zotull për të formimin e kësa ndërmarje, ku kuptohet do të merët me pastërtim e këtyre rrugve dhe unë mendoj që dukshëm do të apërmison atë gjendje në cilët qytetarët kërkojnë gjithdoherë që të ketë dhe të një pastërtim atë madhe. Zotë Jorana? Unë mund them se një gjaj t'ilë është obligimi gjithë neve që të angazhojme dhe të punojme në drejtim që të kemi një komunë më të pasër, se është edhe jo edhe në aspektin shëndetësor, po edhe në aspektin e edukatës si popull, po edhe si fej, ne t'i meni të obligushëm që të përkujdesim e përpasërtin tona në shtëpit, në obore dhe kështë mëra. Mirë po është një fakt tjetër se ne flasim për pastërtit e rrugës. Ne, se di a ju e dini apo nuk e dini, unë, si kështetar në qytetin e Shkupit, ku më arritë që të siguroj 500.000 euro për vendin në Gazibau për Balteqes dhe Tefiuzit, ne kemi sot e kësaj dite në fillim përmendëm Gazibaba dhe Serava, kanë qenë pjesë e komunës qendrë, ta është janë komunës Çajiri, kemi gropa septike, nuk kemi kanalizim, janë bishtat dhe të shpi. Edhe ato paratët cilët janë siguru për të zgjidhë këtë qështje, është borë ajo forma, ku kanë shku paret, nuk e di, sot e kësaj ditë i ki 74. Oferta juaj? E dyta, oferta. Atë që e thotë zëtri Visari, që drejtori i higjienës komunale nuk miret me këto rrugë, miret me ato rrugë, unë du të përkujtoj atë. Para se të vijet drejtor
i ka pas vetëm 4 vetura për mbledhën e veturinave apo 5 kamioneta, me ardhjen e drejtor, si drejtor, mande nga anë e qytetit Shkupit sigurohen mbi 40, që do të thot tash është me një themi i kompletum apo themi që ka një garaj më tepër, më të pasur të kamionetave, dhe është jo normal, një nuk është e hishme, nuk është mirë të thuhet për shembull se unë nuk i mbirbaj këtë tjerat. Kuptohet, këtu duhet të me pas kofinancim komune e Çajirit me higjienën komunale për punëtor shtes, nga arsye se të gjithë komunat tjera e kanë bën një gjatë tillë, kurse komuna e Çajirit nuk e ka bë, duke u varur se drejtorin e ka të vetin, edhe kështu kanë mbetë gjanat të cilët janë mbetë. Kanë lënë në mëshirën e vullnetit të lirë të tij. Po, kuptohet që ne edhe në debate të tjera kemi bashkëbisedu, kështu që ka lagje që nuk mund të hinë zjarfikse, që nuk mund të hinë, domethënë ato kamionetat e mëdha, dhe ato janë problem, do thotë edhe për të pastruar rrugë në ato lagje. Për atë ne ofrojmë me grupin e ekspertëve, kemi analizuar mirë këtë çështje dhe ka forma, modalitete tjera se si ne mund t'i pastrojmë ato rrugë, por kuptohet këtë ofertë e qytetarëve ja paraqesim edhe zotohemi që do ta bëjmë, do thotë me themelimin e ndërmarrjes për higjienë komunale në suaza të komunës sonë. Mendoj që një higjienë komunale plus është ngarkesë për qytetin, për komunën e Çajirit, për arsye se administrata duhet të ketë duplifikim të administratës e kështu me radhë. Mendoj që nëse participon, më falë që pëtëm, kjo është ideja ime, nëse participon për me punëtor, me pagesat, mendoj që dhe tjetë ma efikase se sa një ndërmarje publike plus. Kërë sot e dhe jo, e pozitiv dhe qyria, një minutë për ju. Mund të duket ide e bukur kjo themelimi një ndërmarje tjetër komunale në komunën e Çajirit, por letja është e kushtueshme, por është edhe të arsyeshme. Ekziston një tërmarje për higjienë në qytetë Shkupit, bile aqë më tepër është e drejtuar në një kuadër i partizë zëtë Fisarganinë, dhe më thonë, është thjesht duhet të menagjohet mirë ajo punë që të mund të funksionoj, se ajo tërmarje e mban edhe higjienën të komunave tjera, pëse atje është e pasër, në Çajirë nuk është e pasër. Thjesht për shkak se ajo nuk është funksionale, nuk është puna se përna duhet plus një ndërmarje tjetër. Thjesht duhet ajo të funksionale dhe s'ka asë një problem. Nëse ka më dhe, nuk është në një kritik, nuk është një kritik, vetëm se absurdi më i madhë, jo rastisht, tash edhe në fillim nuk du të polemizoj, nuk du të shqitim që jam më i mëshur, mirë po jam më i thirur dhe jam me informacione shumë më të bushëm se këta. Pse e them? Ofertën. Ndërmarrje publike kam, higjiena komunale kam mbi 1000 punësuar. Që do të thotë, në krahasim prej kur është nda, prej drisës, ndërmarrjes publike, drisa e cila bën riciklimin e meturinave, atëherës para se të bëhet drejtor, zotri Rakip Doçi, unë ndajt në dy pjesë, ajo ka qenë si një njësi. Edhe u trashigun dhe plus mbi 300 punëtor apo 400 punëtor janë punësu. Edhe tash përshtohet pyetja vallë, ende me ato punëtorit që ka pas gjysën e punëtorëve është mirëmbajtë një Shkup, një kryeqytet, tash nuk mirëmbajtë. Këtu duhet gjindet zgjidhja e bashkëpunimit në mes komunës së Çajirit dhe qytetit Shkupit, gjithçis ndërmarrjes publike, higjiena komunale, a duhet të participon? Këtu është problemi rreth pagesave komunalis. Zoti Visar, përgjigja juaj? Kuptohet, ne jemi dëshmitarë dhe lëvizim edhe në për komuna tjera, si që është Karposhi, dhe të thot aerodrome edhe këtë, edhe mund t'i shofim punëtor ku janë për higjienë komunale, për të komunës së atyre. Tash modalitetin, çdo komunë mund ta rregullon, ne e shofim si një zgjidhje, do thot, për formimin e një ndërmarrjes, nuk do të jetë numri, do të thotë sa është i qytetit Shkupit, nuk do të përzihemi në ingerencat ku i ka ato rrugë qytetit Shkupit, pasi që ato janë të definuar me shumë qartë, por thash në këto rrugë sekundare ku bashkëbanorët ton ankohen, do të thotë edhe kërkojnë një pastërti më të madhe që është shumë legjitime, unë mendoj që atë duhet të dalim përballë dhe t'ju sigurojmë një pastërti më të madhe. Sa i përket të këtu duhet drejtori me të vërtet ka bërë punësime, ku e ceku edhe zotëri Izi
Idrisa Rana. Gjithashtu e kisha përmendur edhe një projekt me të vërtetë i cili arriti ta dislokon do të thotë higjienën komunale prej lagjës Serova, që është një projekt shumë i mirë, mendoj edhe ai projekt mendoj ajo hapësirë ne mund ta shfrytëzojmë tash për një blok për ta urbanizuar atë lagje. Nëse të flasim të bisat mosi, ajo ka qenë gabim trashani katastrofal që është bërë dislocimi. Mos të mima jo. Zoti Urana, këtë të ta vendosin qytetarët në 15 vjetëtorë se është gabim apo jo. Jo, është problemi se ne do të kemi edhe 6.000 banorati. Ajo e cila parashivet në atë pjesë ku duhet që gjoja se ka qenë vakëfit, për është nuk ka kalu, zdu të hindo temat të cilat. Por është interesi pasi që është në qyteti, në Qajirë, unë dhe të përshëndes gjdo iniciativë, mirë po atër, nëse i kemi pas në 70.000 banor, të është dhe të kemi 80.000 banor, edhe ajo e cilë është para pas e shka do ndërtohet, prap dhe ta ozërpon aerin, apo të themi dhe t'ingulfat shqiptarët të cilët janë përre. Besoj se brenda këtyre minutave qytetarët e kanë krijuar një vizion se kujt duhet t'ia japin votën, vetëm pak ditë më vonë, domethënë me 15 tetor ju do duhet të përballeni me forcën e votës qytetarëve dhe keni nga 2 minuta për t'u drejtuar në kamerën që keni përpara, sepse pikërisht juve duhet besuar vota. Dhe çfarë është ajo që ju bën njeriu më kompetent që për të udhëhequr komunën e Çajirit? Zoti Orana, filloj me ju. Unë edhe në fillim thashë se të gjitha ato të cilët janë bërë, ndërtesat apo pronat të cilët janë të zërpuar nga komuna e Çajirit dhe janë të lejuar nga udhësia, do të konfiskohen dhe do t'i japin atyre të cilët kanë nevojë, qofshin skamnorët, qofshin ato të cilët janë me raste sociale dhe kuptohet edhe kjo rruga Cveta Ndimov, ne jemi aty u përmend gjëja se nuk kemi rrugë për biçikleta, nuk kemi rrugë për këmbësori, jemi dëshmitar të ditë për ditë se kemi kioske të cilët janë vendosur nga themi ushtar partiak të Bashkimit Demokratik për Integrim. Të gjitha ata të cilat, çdo sende dhe një gur më i vogël, i cili do ta pengon qarkullimin e lirë, ne do ta largojmë, vetëm e vetëm qytetari të ndihet rahat në lagjën ku jeton apo në komunën ku jeton ai. Por atë arsye mendoj se deri tash me të gjithë kum dëshmuar dhe kum atë që e kum premtuar dhe është realizuar, nuk duhet bëj tash marketing politik, por do të them një send. Vetëm se ka pas rasti i ujit në Vizbek që nuk e kanë dërgu 15 vite, për një javë kam dërgu për qytetin Shkupit. E dyta, si këshilltar të qytetin Shkupit, pi opozitës, pri pozicionit të opozitës, 800.000 euro i kum që në vëmanimet shqiptare. Qofshin 500.000 euro në këtë thuja në lagjen, ku është në Gazibab, 50.000 euro në tetov përvërshimet iniciativat, 100.000 euro në Bukovic, të cilët dullon njerëzit në rrugë, që nuk ka qenë obligimi qytetit Shkupit, po ka qenë i kryetarit të komunës e Sarajt, edhe plus shumë iniciativa tjera të cilat nuk du t'i përmeni, afer 800.000 euro pre pozitonit të opozitës i kom dediku me të gjitha akrobacionet dhe jo të hishmes të veprimet e mija, vetëm e vetëm për t'ja marë palës tjetër hisën atë të cilat i takon shqiptare. Zoti Visar? Kuptohet, unë i ofroj bashkëqytetarëve të mi kontratën, e cila me të vërtet e gjithë këj program është bërë në korelacion me ta, gjitha idet, të gjitha ato që i kam absorbuar, kërkesa, nevoja dhe sugjerime, gjithashtu si e shohim perspektivën e Çajirit, dhe thot ne i kemi inkorporuar në programin ton, mendoj që është një program i realizushëm, këtë mund të zotohem që do të realizoj, arsyja është përshkak se ne, për çdo projekt unë kam kërkuar nga grupi imi i ekspertve, të bëjmë analizat të thukta se si mund të thithën mjete për të realizuar atë projekt. Kështu që kuptohet, komuna në partneritet me qytetin e Shkupit, në partneritet me ndërmarjet e qytetit e Shkupit, në partneritet me qeverin, në partneritet dhe thot me bankën evropiane, botërore, me IPA fonde, dhe thot me grande të ndryshme, me ndoj që gjdo projekt që është këtu, është i realizushëm. Dhe në fund, dua dhe thot bashkëtarët e mi njofin në të gjitha ato projekte që kam qenë, në të gjitha ato institucione ku kam punuar, çdoherë kam punuar për të mirën e shoqërisë, e të njëjtën do ta bëj edhe tani dhe zotohem, do thot me sinqeritetin më të madh, si çdoherë që e kam demonstruar dhe e kam aplikuar, të njëjtën do ta bëj në menaxhimin e komunës, do të jem shumë transparent,
ndaj qytetarëve dhe mendoj që vazhdimisht do të bashkëqeveris me bashkëqytetarët e mi dhe do të jem njeriu i cili do të ofroj shërbime që janë në interes të bashkëqytetarëve tanë. Okej. Zoti Zeqiria, minutat për ju. Po, duke pasur në konsideratë gjatë viteve të kaluara ka ndodhur një ruralizim i komunës së Çajirit, do të jem i përkushtuar me gjithë fuqinë time që ta bëjmë edhe komunën e Çajirit pjesë të vërtet të qytetit të Shkupit dhe qytetarët e Çajirit, qytetarë të barabartë të qytetit të Shkupit, duke i pasur parasysh gjitha fushat e jetës shoqërore, që sonte këtu nuk e përmendëm pjesën të kulturës, që po ashtu është mjaftë e rëndësishme për të ndërtuar një identitet mirëfill urban të qytetarit të Çajirit. Unë nuk dua të flas në veten e parë për shkak se më duket paksa edhe jo modeste, por e them vetëm një gjë. Po që se nuk i bëj ato gjërat cilat i kam folur gjatë kësaj fushate, edhe njëherë s'kandidohem për kryetar të komunës të Çajirit. Zotërinë të nderuar, pra, unë ju falemderit që ishit pjesë këti debati, ndërko që juve spektator të nderuar, ju falemderit për vëmendjen me cilën në ndoqë, duke shpresuar se kryuam një pasqyrë sa do pak më reale, rreth asaj se kuj duhet besuar votën më 15 tetor. Miru pafshi.